O să beau, Piro! Jul de Ermal. Jeni dy ajdut jo profesionist. Genti ti e kapobanda i tyre. Po? Hajt, hajt. Hajt, hajt. Hajt, hajt, hajt. Hajt, hajt. Hajt, hajt, hajt. Pari pas të gendë, ja! Pari pas të gendë, ja! Jepi, jepi! Jepi, jepi! Nga bokë të palatë e ka 24 më mërë! Ej, sa e bukur që i ka kjo të... Aaaa! Hajde. Avaš, avaš. Kome? E, ta bëjmë një shumë. Dhe gulloj që ka për. Po ti me, po ti. Kisha qelësin. Hej. Se s'folim. Ormano, Ormano, Ormano. Shivicik, tu më bu. Shivicik atu më se anë aty, Shivicik. Shivicik atu. Po jo, jo ato tjera, tjera. Ha, ato, ato! Kje to? Qetëm faculeta! Po lekët! Faculeta, qimë hundët! Kujtonim se kishima për faculeta! Per një mërgjonat, më qëtajta dhe hajdi ikin tashtë! Okej, okej. Ejo, Gento! Pajshur! Os pajshur! Na qmena, mo? Po pëse i fu durat aty? Po qa të qima? Ej, zotin, mo, që mi qeni? Kur që të qamu, po? O, Gento? Apo, apo, mërë për të mërë? Një sekund! Shhh, që e ta fasoleta të tjera! O, Gento, mërë të gjohë të një. Në, në, se ta mëktoj unë! O, Gento! Po vjedhin frigoriferi! Ej! Pa zhurëm, pa zhurëm! Dako, dako! Qeci, se nga t'i gjojnë! Nëziri birë, ta pi birë. Nëziri, ej, i qo, nëziri e frutë. O, Gento, i morëm të sukë frutash. Oke, i qo. Ato, ato këshu. Se ka në ka. I qo, qaj, qaj, shu. Ej, i qo, ha. Aj, aj, i vesim, aj, folën, aj, vesim. Shhh.
Orbanu! Hets, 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 hets! Ha shoj poshtë tokut. Normal. Ha tani më çik. Ku i fusi këto kasaforte më tash? Shumë më poshtë i fal. Ej, s'pas ka gjotu. Çoj çik. Një sekondë më lika. O çoj thashë. Një sekondë më lika. Çoj, çoj. Ciao! O ciuna, campane per spia, zakonisht kasafurta i fusin te furra. Te furra. Këtë derë, mos e mbyll. Ecë, dal direkt. Ecë të shoj, Orman. Ecë po tim. Të shoj. I majtë të furra zakonisht. Po. Spaska gjallë! Lisa, më duke se po vjen në shpinë, hyrë brënda! Tu është bosh, më Turi? Turi nuk ka njeri. Je vetëm dhe bëj që të duash. Dryshon puna. Lëmsh. O, të vdes, unë o zot. Shifa, nuk shkojmë, shifa. Mua. Mua. O zot, u ti. A, Erman Mamaci, Erman Mamaci, i atë marja vdes. Do të marja, do të marja. Shka për të marja. Shi, po ua, po ju ku ishit? Po, luanim ku ka fshetin. Jo, shiko se unë nuk po bëja, po këshu, po rria. Ases, po bënin gjë. Lisa, për një nap, je sultan. Quna, jeni sklevërit e Lisës. Quna, jeni sklevërit e Lisës. Do bëni që së doja jo. Hajde një tani sklevër. Lisa, hajde pak tu. Po vi. Hajde pak tu. Erda. Hajde pak tu mi Lisa mi, se të erdi dita mi Lisa mi. Të lutem, hajde t'i shërbim sultanit. Të erdi dita mi Lisa mi. Sklav. Nuk vihun aty, jo. Sklav. Pa hajde më pëtëm. Sklav, ma puth këmbën. Hajde vetë pëtëm. Ma puth këmbën, tash! Bravo. Hajde. Më t'i mos, sklavi tjetër. Aji, Mike Tyson t'vion është. Oh! Gjendit! Unë se bëjk të rolin, e? Më shpejt, sklever, më shpejt! Ne do të ndërojmë sot Lisën deri në fund! Unë se bëjk të që do... Ermali, hajde pak lutem! Ermali, hajdi qik! Nuk vi aty, unë! Hajde, Ermali! Shtriju qik tu! Hajde, bëje për hatërin tonë, Ermali! Shtriju! Ku të shtrije, ma? Shtriju këtu! Hec! Kamurim! Kamurim! Ec gjen ti. E, ku përshkoj unë këshu? Sultan të ashtë vjene dhe darka. Hajde, shpejt. Ja. Unë më përse lukë. Lerekshu, se rri veqë. Më pëlqen. Çekil.
Ti vem dhe dy konserva? Je e lirë të hash të duash. Ashtu? Fillo, po duash edhe nga bananët. Nuk hapen, skrever më ndimoni, nuk hapen. Kush sapet ku ti? Tani ajde, margotoni pak, margotoni, muzik, muzik, dua muzik. Muzik? Mos e hara! Fotografisë botërore. Ti për shembull 9 javë gjysmë, diçka të tillë. Apo tani un jam Kimi apo Miki Rurk se ti je si të dy bashk po. Ah, mirë. Okej. Okay. Mirë, atëherë tani nisim nga ajo skena kështu. Co pak të lutem u hiq. Po si, po si. Mu hiq. Më fal, o Juli, Juli. Ermali, do t'ju kryejm pak intimitet, do t'ikim? Jo, më burrini këtu se kam frikë. Ermali, hajde këtu. Ermali, Ermi, hajde. Hajde. Hajde tash. Ullo. Turi shkrepe. Jam gati. Gati. Ish, më mirë kishe po ushtri. Jo, se mos thon, se bëj vetë rolin. A, do të bësh Miki Rurkin tjerë mal? Po, se bëj unë këtë rolin që... Do që ti të bësh Kim Basinger. Ullu, ullu, ullu. Mirë, okej, nuk kam përpështim. Ullu, minon, ullu. Ullu, më se... Nuk arri dot. A, ti s'ke për të knashtë, moj! Më nuk e nuk që... Ta mi disa, ha? A, vaj se tronë me dynjan, po, ha?
rafsh. O, zot. Në lidhja pak sytë fisës. O, që kënaqëm. Si është kjo? Është kështu. Lidhja në sytë fisës. Lisa do kënaqesh. Aha. Ka ndaj tjetër që do me ardhë në vënd me Lisës? Tregoni të ëmbël. Po. Hape gojën! Qyqja. Do shnoshesh, moj. Ta bon dom. Hape gojën! Hape gojën! Tehte, Erman, këtë do, tehte. Kaledja! Rëspjet! Arman! Kaledje! Miki! Miki, e dia, ishte e pritshme, nuk zbres dotë.